Kemi edhe diçka tjetër. Oh. Un të ftoj të shohësh në monitor dhe nëse do mundesh ta lexosh me zë të lartë. Jo thjesht ta lexosh dhe ta asimilosh ti, por ta lexosh me zë të lartë. Oh, no, siç lexonim librat kur mësonim dikur që na thoshin lexoj me zë të lartë se të fiksohet. Ndërkohë që nuk është thjesht për të fiksuar ti me atë që do lexosh, por është mbi të gjitha një mesazh i bukur për të gjithë ne që do dëgjojmë Lorin duke lexuar dhe çfarë. Okej. Është një letër. Që vjen. Letër. Oh my god. Okej. E ndjek. Zemra ime, atë që nuk ta kam thënë. Oh. Atë që nuk ta kam thënë asnjëherë, më dha rasti të ta them tani, jam krenare për ty, shumë krenare, e di që kam qenë një nënë ashpër, të kërkoj falje. Po, e di që kam qenë një nënë ashpër, dhe të kërkoj falje për këtë. Aqë sa mund të ketë vlerë tani. Nuk kam arritur të justifikoj veten sepse ti ke qenë një nxënëse e shkëlqyer, studente ekselente, kudo ku ke studiuar jashtë. Më vonë në jetë nën shëmbullore, që më ke dhënë kënaqësinë të qenit gjyshe për herë të parë, me një angazhim dhe përkushtim të veçantë. Kështu vazhdon të punosh, me vrap, nga mëngjesi deri në darkë, pavarësisht se nuk jeton në Shqipëri. Jo vetëm për mua, por për gjithë ata që të njohin, je modeli më i mirë i një drejtuese të fortë, pasionante për punën dhe një nën e përkushtuar. Kujdes, jo e ashme. Kjo është një autokritik. E bukur, kjo është shumë e bukur. Qa të temun të? Oh, të zduhet ma kështë bërë. Oh, një hera parë, që qaj. Në televizion. Oh my god. Është njerëzore, është fisnike. Sidomos, lot në të tilla situata janë margaritar për mendimin tim, kështu që në ato sy të bëqell duken bukur edhe lotët. E gëzimit. Mami është kur të vinë nga idhulli jot, është tjetër gjë, është gjithmonë tjetër gjë. Është lumturi e madhe. Është lumturi e madhe dhe edhe sonte për më tepër është e smur, në shtëpi ka grip, nuk ka asgjë, po që kështu dashi do shkoj dhe i them ma bër edhe këtë. Dhe ajo sonte do shërohet. Mbas kësaj. Mbas kësaj. Ishte shumë e bukur, ishte tamam ajo letra që ndoshta çdo nën e ka brenda vetes dhe një ditë ja nis vajzës saj. E sa bukur ti shkruajmë letrat, ti dërgojmë, ti hapim ato faqet e librit, se me siguri do ta gjem atë letrën e nënës, atë letrën e një njeriu të dashur dhe të shtrenjtë, atë mendimin e bukur dhe atë çka na shoqëron gjatë gjithë jetës. Është gjithmonë në rreshtat e librit, por edhe mes rreshtave ndonjëherë duhet lexuar. Lor, mes rreshtave duhet lexuar. Jo, unë di që ajo është krenare për mua, po vërteta është që po, është kjo kritikja e madhe dhe në ato pak raste kur shprehet, është vlen 10 herë më shumë. Bukur.